Vermushi është një fshat në njësinë administrative të Kelmendit, në bashkinë Malsi e Madhe në Shqipëri. Ai ndodhet në skajin më verior të vendit dhe gjendet në një distancë prej 95 km nga qyteti Shkodrës. Vendi është ngritur mbi një fushë malore të krijuar nga lumi I Vermoshit, apo siç quhet ndryshe, lumi I Limit. Gjendemi në një lugin me origjinë akullnajore, të vendosur në lartësinë 1100 metra mbi nivelin e detit. Në të dy anët e luginës ngrihen shpate malesh me pjersi të konsiderueshme e të veshura me pyje dhe kullota. Vermoshi shuhet për panoramën e tij, si dhe për reshjet e dëborës që zgjasin afro 100 ditë në vit. E nëse I referohesh ndonjë gojdhëne, mëson se në vitin 1890 një familje dimëroi aty për arsye shëndetësore, por se nuk u largua më. Deri në vitin 1992 fshati kishte 1300 banor, ndërsa aktualisht 530 prej tyre kanë emigruar sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku janë vendosur kryesisht në Detroit. Rafshnalta horizontale perëndim lindje e luginës së Vermoshit deri në afërsi të Plavës ka një gjatësi rreth 24 km. Në Vermosh ka edhe lum madje me shumë degë e burime, gjatësia dhe shtrirja të cilit të mahnit me sinkronizimin që thuajse duket I përjetshëm. Vitet e fundit ka një lulzim të turizmit në Vermosh. Mjaft banor u janë rikthyer kullave të vjetra që kanë pasur dikur dhe I kanë bërë ato bujtina, të cilat po frekuentohen shumë nga vizitorët e huaj. Tashmë realizimi rrugës së asfaltuar që lidh Tamarën me Vermoshin e Gucin ka rritur ndjeshëm numrin e vizitorëve këtu. Pavarësisht se problemet me energjinë ende nuk janë zgjidhur përfundimisht, çdo gjë tjetër në Vermosh kthehet në tunduese dhe kënaqësitë e turistëve të cilët kanë shtuar preferencat e tyre për turizmin malor. Një nga bujtinat më të njohura këtu është ajo e Gjergj Tinaj ose Gjergj Franit, siç e njohin të gjithë në Vermosh. Po nuk është bujtina ajo që I ka dhënë emër këtij kelmendasi të nderuar në të gjithë rrevën, por veprimet e tij në ndihmë të të tjerëve dhe të mirës së fshatit. Gjergj Fran Tinaj jeton prej shumë vitesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe pse ka ngritur një biznes të suksesshëm në Rochester, Michigan, ai zgjedh që 6 muaj të verës t'i kaloj tek bujtina e tij në Vermosh, jo thjesht për ta menaxhuar atë, por dhe u çmallur me vendlindjen e tij Vermoshin. Fjalët e mira që dëgjuam nga bashkëvetarët e tij na drejtuan pranë në Gjergjit për ta njohur më mirë, për të mësuar rreth jetës së tij dhe punëve të dobishme që ka bërë në emër të shoqërisë. Kur vim në Vermosh, mua më pëlqen ajo shpreha që thoni ju kur vjen një mirë. Hosh gjetën. Hosh gjetën. Qa do me thonje ka kjo shpreha? Kjo shpreha do me thonë për gëzimi që ka, hosh gjetën me nej lirët, me nej regullt, me nej I shqetë, edhe mos me pas fri kur kani kur thotë hosh gjetën. Qartë, ju boni jetën po. Darmi, disë Vermoshit edhe Amerikës, po zakone dhe traditat nuk I keni haruar. Ne atje kena shkua, po Amerikës I thonë Amerikës, gjithë kur shëkojmë një nevet dhe trënditat malësorë që kanë harruar, gjithë dollu I trënditë që kanë pasë të një kanë allatje, edhe I pak matë mira, po se I respektojnë shumë allatje. E respektojnë për arsye thmive, që të thmija, mos të humin venin e linjen e pritjen e respektin që kërë kemë pasë. Unë të doja që me gjithë e lishikusi që janë duke në ndikur në këto momente, të ndanim pak historinë e jetës tuaj. Disa ju njohin të suksesshëm në Amerikë me aktivitetet që keni, disa të tjerë ju njohin si banor shumë I zotin në këtë krahin ku jemi. Por janë dhe brez I ri që nuk din ndoshta atë informacionin bazë lidhur me personalitetin tuaj. Këtu keni kaluar fëmirin dhe rinin tuaj. Më pas, për shkak të rrethanave të ndryshme, ju keni zgjedhur të largoni nga ky vend. A mund të flasim për këtë moment? Duke përfshirë këtu si ka kaluar fëmiria ose familja, me kë keni jetuar dhe disa të dhëna për babaj, nënën, motra dhe vlezër? Në këtu
I datlinjës 39, këtu kena bon shkollën, këtu kena jetua, marrjena me blektorin, marrjena me punën kooperativë bujqësore, ushtar kena shkua në Korsh, kena bon 2 vjetë, I në liru për ushtrijet, kena kena me rininë, kem kalu e jetë lumëtur, me rininë e me gjithahin, masa në ejna, jena martua, kam 3 fëmijë, kur në 88-ën, mu më shmenë një hajtë, ka marrë 3 fëmijë, ka marrë ideal vllaut, ka marrë një vajzë tezet me 3 fëmijë prej Shkodrës, I mba vetinanti, kena I kënë dalë një Jugoslavi. Pra bëj fjalë për vitin 89, 1989. 89. Pati ndonjë shkak ky largim? Ndonjë arsye të fortë që u organizua dhe u larguat? Ky kur fe shkakut s'ka pas, se nuk kam pas ndaj gjë më tepër se thjesht. Vetëm mendja. Hate bëjmë atë punë, I thëmë grus, hajtë që po ikim. Edhe po ikim, pa ditë gjonë se ku shkojmë. Jeta ju e këtu ishte vështirë para se të largoheshit, apo thjesht doni pak më shumë hapësirë, apo kishit dëgjuar për Amerikën? Kjo nuk ishte me vështirë se për tjertë. Por shishe pak I fjetë djalin se kite pak qief me leviz, kite pak qief shihte shokt, shihte televizorat tins, e parë se djali ka qief me u largua tërë vetë, nuk e leshëm djalin, e mora dhe dytë volit, edhe gruën, edhe djali argët, djali e djali tharës, me vetin, edhe qave dola një Gustavi. Sa e vështirë ka qenë të kaloj kufirin në 98-ën? Po, kufirin ne kemë pas kolajtë me kalu gjithmonë. Në këtë zonën këtu, po, sepse krijohet ajo përshtypje e zonave të tjera, por shumë në Hot ka qenë shumë e vështirë. Po jo, këtu nuk kena pas këtu. Këtu kena pas me kalu gjithë sa herë kem dash se kufinin edhe kem kalu ka herë gabim këtu. Por ishte puna e internimit familjes, edhe me të bëhet thjesht precedent nuk këtë vjetë ty me ik vetëm me lan familjen rrugash. Kështu që ti zgjodhe të shkoni të gjithë bashkë? Na gjithë bashkë dhe atëherë kur kemi ik, na kemi ik për vetëm arsye ku nuk u thotë gjon kurkush familjes, nuk na shë kurkush sherrin. Ne paguajmë se krye na, po jo me ta paku sherrin. Se për me ik kemi ikë kur kim dasht. Qartë. U largua dhe ku vendoset fillimisht? Na shkuam me prej aty fin dhe kem dal fillimisht kem dalë të rzuar në Jugoslavi. Kanë ardhur na kanë marrë intervistë në Jugoslavi. Kem folë ato fjallë tona që I duhet me I folë. Kem shkua për e aty e në ka të nuan plau 15 ditë. Në ka në shuën tuzë. Ju mësoj dikur se si duhet përgjigjeshit në situatat të pytjeve të sektora? Ja, kërkush nuk në mësoj vetër me dhe vetë, asa të nuk kem kur kam e të vetë sunë në gjallë. Se nësa kem shkua im dërzu në postë kufinit, dhe postë kufinit ka në ardhë atë aty dhe beje sa qenë atë sigurimit I Gustavë. Edhe në ka të marrën pytje. Po, disa nga pytjet ose një pytje që të ka bë përshtypje, po që ditë të mamë të përgjigjesh. Ato tri pyetje më kanë bërë përshtypje. E parë më bënë një herë kur më bënë a si ke punë me mend kres. A më bënë një pyetje më ashtu. I thome pyetje më të mirë se më ka bënë kush në herë në gjithë në theme. Mend të kres nuk I kam në regull. Jo se jam budal, por ashtë puna, po pëse si ke në regull, me bënë me fjetë një lomë me mua, ta në atë kam nëjtë ju ku vetë. Jo buka, jo ushqimi, jo vujtja, jo thmija shkollës, jo pritesat frike e burgut, jo kishe thonë kjo është I marë. Ata, më ka për tjetra, më tha, sa komunista ka vër moshi? I thash, nuk e di, vesh me ba me menua. Ska rëndësi, e në farburra është vetëmit burra. Po, ku ka komunistet? Po, ka komunistat mirë, gjithë sa duesh me pa mujtë kishë një dhe vetë. Por, nuk a ka pas dekën e dame, jam kënë pak I prekrustuam, edhe nuk më ka laju, se në kënë dy rrugë, njëra të jetë, jetëra këtejna. Edhe ata nuk janë kënë, kur I fjetë këshi, se shokë të anë kënë. Edhe me bëmë me pakenë, me I thonë, bjëm 5 herë, a I me pa mujtë I më kira 2 herë, se nuk I kemë pas të arë kur kahnash. Ata kanë pas I privilegje, matë malë se unë për vetë më arsye, që kanë që othmitë në shkolla, edhe nuk kanë hikë zi me punën. Por me bëmë me pakenë që ata bëjnë një faj, a I të ndonë 2 herë e vetë I herë. Na mund të ke majtë I dertinë, se a I s'ka majtë kërë se sa kanë që I kanë thonë ushtari partijisë, edhe ka pas ma fështirësi në sena, ka punë e politikës edhe e partijisë. A tje u dënuat me 15 ditë, apo jo? A tje na dënuan 15 ditë burkë. Dhe më pas? Plau. Ma zanë e në quen me makinë, a tje në kanë quen në spungë, thonë një venit atje, në kanë majtë 15 ditë, në kanë quen në Beograd. Në Beograd, atje në kanë majtë organizatë e kome bashkume. Pa. Gjithë familje ke një qënë së bashku dhe nuk e ke pasur këtë merakun e ndarjes familjes? Ja, nuk në ka da me familje kërkun, në kemë shku familjarë gjithkun edhe në hotel e krejtë se shështë e kemë pas me familje me vetës, në ka da hishë. Të dha mundësia dhe shkojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për me saj rrugë disit vështirë, por që doli e sukseshme me planin që bërë. Po, ku u vendosë e fillimisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Atër na
Kena shkuat tje ka ardhë ambasada amerikane, në ka marrë në Beograd, në intervij, kena thonë atë fjallë tona, në ka aprovua, kur në ka aprovua, në ka kena shku në Amerikë. Në Amerikë, atërë në kanë thonë, a kini kanë mu pritë. Atje, në kemë pasë vladë e gruës atje. Në ka bënë garancinë. Ata që s'kan pasë kanin, ja kanë bënë gjamiat edhe kishat. Ata që kanë pasë kanin, gjithë ku ke dashtë vetë ke shkuat. Gjermania, në Italia, në Franca, në Amerikë, në shtetë bashku, më shdo dhe shtetë, ku ke kërkua, ti, një në kanë qua tjerë. Edhe kene shkuat drejtë e stabilizua në Michigan. Detroit. Po, i ke kaluar ato peripecit e pare, sepse ti ishe babai i tre fëmijëve, realisht ishte puna, ishte stabilizimi. Ke po, kalu këto vështirësit e pare? Po, vështirësi kena pas për të vetë marsyja, të ishe kena pas vështirësi, se na s'kena ditë gjumë në spak. Edhe kena shku herë një parë prej aty e tje, kam, pa, kam tre fëmijë, kena pas vështirësi, kena punu fast. Kena hije, kem la pijata që i thotë një shar nuk lajmë, kena punu ka 12 orë me gruën, djali i madh ka punu edhe ma shumë, këta dy tjetë i kena pasë në shkollë, i kena mështi në shkollë, fështirësi i kanë pasë edhe në shkollë dhe rësa ka zanë gjuhën, atëherë ka da zoti, e nga kanë një mua edhe në vetë, edhe njerëzit nga kanë një mua me thanë hakun, duhet me gjuhë, me përkëthyese, me në shkuar në shkollë, ne, me të godit letra. Kena i herë matë malë në gjanë, sotë në gjallë që kanë thanë thmive, me bame i vërrarit, vetë nuk e duhet që se banë kërkush i kujve shme zanë shkollën. Se në Shqipni, janë kënë pa bukë, pa batania, pa zëci, me vujtje, me tanë edhe kanë marë shkollat njërzit. Edhe kanë pasi 100 degë, pri degë. Aty s'kini nevojë vesh pri degë, kam qef ma që me marë shkollën për me e tu vetë zëtë një atërë. Ka dhe është zotit djali vogël, e kam pas 8 vjeç kur kam shkua, djali ma the kam pas 17 vjeç, djali në dytë e kam pas 12 vjeç. Fështirësi i kena pas bëllë 2 pleç, ka 50 vjeqa, edhe u kena lanë shkollën të mive. Jam i knaqëm dhe të i mali zëtë që më banë zotë i mretë ose më banë bashkë president, kur ka marrë shkollën, ka dalë avokat, anë shumë inteligent, shumë ka dalë jo me ashtu, po ka dalë të manë me notat regullëta. Qa, mua më bëri përshtypja ajo që ti the punuam fort. Po. Pra ti gruaja dhe djali i madh që në atë kohë ishte 17 vjeç. Po. Ti vendose një objektiv vetes apo mendoje vetëm thjesht të arrinit të jetonit në Amerikë si shumë emigrantë të tjerë? Sepse dua të di, a çështje fati, shansi që ju keni ecur përpara apo ju i vendoset vetes objektiva që në fillim? Jo, aty që është puna. Nuk është edhe fati. Është edhe nima me një muvesi ti vet. Unë isha vendosur se për bugojsh nuk kam shkuar në Amerikë. Unë kam shku me bati shka, me mradi kush në nevoj me një mua, me pas vetin gjendje, me shkullu a thmijin, i kam unë vetit forcë, aq forcë, sa zhjumi se më ka kapë dherë në që me edukat në thmijin, se thonë disa, jo thmija, të u folë, të u ban politikë, të u ban marveshe, të u ban sen, të u ashtu, kur shishin mua t'u punua, të u folë, të u ban arsyen, të u kuvent për Shqipnin që a kenë, sësi, atjera ata, të u binë, u futën në thu, edhe, nuk na mbukoj gjonë së urdi zhjallë në Amerikë. Edhe kena një mua, njërëzit gjithë kush kene, pa kene, kush të karandur një mujke. Do flasim e për këse, po flasim pak për aktivitetin tuaj. Po. Hapat, kur e ndjetë veten që po fuqizoheshit, për të hedhur hapa më të mdejse po. Ato që kishit hedhur në vitet e para? Po, kena punua, kena kursyve. Edhe mas 5 vjetët, mas 3 vjetët kena artu, Shqipni, kam artu e 2 djelë. Djalin theme dhe dhavët. Kena marrë dy nuse, kena shku atje, kena punua, mas 5 vjetëve, kena bleje biznisin tonë. Kena hapë lokalin, kena punu në lokal. Ku e hapët të lokal, fillimisht, në cilin qytet? Ne kemë hapën në Detroit. Detroit. Po, ju hapët një lokal në çfarë kapacitet e shfillimisht, sa i vogël ishte? Restorant. Një restorant? Një restorant. Me sa tavolina, që të krijojmë një ide të qartë? Një restorant me 150 vjetë. Po, me. Pra, pak më përpara çfarë pune kishit bërë? Kena vetëm kena la pjata. Dhe nga larje pjatave larje keni kaluar pjata, direkt e një restoran me 150 vende? Një restoran, 150 vende, edhe sot e kemë 200 vese tjetërën, kena shita ta, kena blejt tjetërën, kena dalë vese aty ku duhet me jetua ma mire ma që i kena mujt, e kena punën shumë në regull, du me thonë me taksa shtetit, me ligje, me regull, me shtu, kena zbatua gjithë mure në ka dalë ta në punë, gjithë mure në ka dalë shumë në regull. Si me ndonë, qëfar ndikon në ecjen për para dhe në suksesin tuaj? Vetëm thjesht punimi, sforcimi për të punuar gjatë, apo jo? Si e ke gjykuar situatën që ti të ecësh? Suksesin e ka dalë edhe me punua, u kam thonë të mive, me punua, pa men nuk duhet gjamë me punua. Kena punua me ashtu, me krapë, kena punua dhe me men. Si cilin hap me qith aty ku duhet me e gjithmonë për para.
askur me shtymë brapa nëse ne në vend numrave shpërpara, gjithmonë. Edhe kena e shumë mirë. Faleminderit shpejt djelve, ta kuptove, so, as gjuhën nuk e kam dishe me thana, atër e zonë gjuhën, ka një gjuhë që shkëm dhe edhe sot... Tani e ke mësuar gjuhën, në kivisht e ato problemet e gjuhës e fillim? Ja, pak, pak, sa vesh me shtu. Edhe që shka edhe sot, dhe me thonë që janë në rritë, e kam martua, janë me thmija dhe sot e më pjusin thmija për që shka. Po, ati në Amerikë të vazhdojnë të pyjtë fëmija dhe kur vjen punat e biznesi? Në Amerikë. Ti vazhdojnë të jesh i pari i shtëpisë edhe në ati në restorant? Unë jam i pari i shtëpisë, për punë t'i bojnë ata, për... Po të dëgjojnë, ma të pak e njëm komandat. Për zotën që banë, për sot që i të thori dhe pri lek me shpenzu, thot që e sa të shpenzuaj me të bojnë. Pra ju vazhdoni edhe me kursimin dhe menaxhimin e lekut, por dhe me ecjen e biznesit përpara. Ka ndonjë moment që e kthen kokën pas, ja, dhe thua si ja, unisa unë nga Vermoshi, ja, me tre fëmijë, kalova ja, kufirin dhe ja tani ku je. E kthen ndonjë kokën pas për të parë se ku je sot? Unë atë ishte është puna, se Amerika lumja që shkon. Ka thonë Lifa Nikolë Prenket, pas dritën kanë burri urti, ka tiftu e thjesë edhe të bive të thonë që në Amerikë nuk ka vullë me artë kur. Kur kem shku hirën e parë në Amerikë, kam thonë aman jara bilë vullë kem artë. Po bo me 30 vjetë. Edhe lene se për veci, po gjithë kush mundohet për thmi, atëherë thmija e brenzë atë sen, unë kam qief më ardhë këtë vend edhe thmija ka nërë disa herë, por nuk i lepuna, edhe këtë vend të ashti ka një këpjesë e malë, e thonë thmija e djalit, ka nërë dhe disa herë thmija thmive, të thonë nuk kem me kanë rrinë, se nuk ka, nuk ka në tonë njerëzi, nuk ka gjallënim sa duhet me pasë, se ka një këfort njerëzi të ashti. Edhe prej Ameriket, ashti i botë e lartë nuk kthehet kush. Për Evropët mund këthejë e shantë e dhjera, për Ameriket ashtë i botë e lartë. Po, kemi të gjuar nga banorët e zonës, ka dalë emri mirë, për ndihmën që ju ke dhenë shumë vendalive këtu. Bile, kur llogaritëm me ta, se sa persone ke ndihmuar për të shkuar, ose për t'i stabilizuar, për t'i dhënë një krah, për t'i mbështetur, dihet ato vështirësitë e para, na doli një numër rreth 100 persona. Dhe kjo nuk është gjë e vogël, sidomos në realitetin e sotëm ku njeriu është bërë individualist, shikon vetëm familjen e tij dhe ekonominë e tij. Çfarë të kanë nxitur për këtë? Ndihmës që ke dhënë. Unë ne ra kanë ndihmuar në fillim edhe ne. Së kem ditë ju as gjë. Kur ke marr vetëm kam thënë fëmijëve për hatrin e Zotit një murnju, njerëzve sa është puna kur na kanë ndihmuar ne edhe na mundi mua thynë. Edhe u kena një muallet, jemi i quen në Migreshe, jemi i quen në Përgjyqje, jemi i bajt me makine, jemi i quen në Chicago, jemi i quen gjithë që në kanë thonë se u dhe gjallë, u kem një muallet, bile, i kam te për thmine, u kam vunë në djeni për njimin e tyne, i kam lullet dhe thmine. Pra ne, në gjithë ku shumë ka ra, që më ka thonë për më ardhë, gjithë ka i la ka, fare fisjeri kam prutë tanë. Tani që po jep intervjisën, ndoshta do kërkojnë dhe 100 të tjerë. Po, ati që është puna. Janë ba 1100 vetë, 1100 vetë që më kanë thonë e thonë i kam prunë me nima, gjithë sa kam ujtë mu ba vetë nima që kanë ardhë në përmes firmës teme, në përmes ashtu, i kam strehua, ka nejnë shpime, ka edhe 2 vjetë, edhe 3 vjetë, 1600, 7000 kanë linë shpi teme, që vinshin në shtu, edhe kanë linë aty. Në që nusja e djalit edhe masanele edhe gruja eme, edhe mjesnatë, edhe mas mjesnatët, edhe në shpitale, edhe ashtu mu ba nimë. Nga këta personat të shumët që kënë ndihmuar, ati janë mirë njohës sot? Se edhe ata do kënë pas krahët më pas për të fluturuar vetë, a janë mirë njohës? I thëmë njohëni t'i herë në një prej, janë kënë shefer prej hutit, i thëmë si janë shpuna, thëmë pëse s'ke shu në Shqipni, tashë, s'kam shu ta 7 vjetë tha. Po pëse, tonë që kam fitu pare për 7 vjetë me duhet me shpenzua, unë pra shkoj me 50 dadar në gjep, thash, edhe duha me mba hizmete, me mpericinjë, me gjithë ku kam pasi, gjak e i loka afare fis, i kam marrë. Pra një, kur kam shkua, të motra, të daja, të halet, të tezja, të vlave, të kushini, të nipi, i kam thonë, kjo se që pari djali, na, kjo se që pari djali, unë kam prunë atje, e kam mrojt, e kam fukët e në punë, jam unua me njerëse, me imsua, me tje, me gjirë dhe lajsensat, edhe, thash, në qofë që djali ytë, edhe unë shkoj me 50 dadar, për të vetë përësyve se, ma mirë me shumë 50 dadar, ndash me qofë djali edhe vetë jam i qirë. Qartë, është vërtet. Familja të kanë mbështetur, ma mërmendja ju e përmendët edhe pak më përpara i ke mësuar dhe djemtë e tu të ndihmojnë në situata të tilla. Kështu që e kanë fituar këtë edukatë edhe ata. Po, a disja puna, se bile i thoshëm ka herëna, mos e vap fëmia mi se më vëro, mua nuk bën gjë, se nuk thash po shtie edhe bërç. Se kam pasën shpirt, edhe ka baba, ka gjyshe, ka tonë zonë dhe gjallë për me bë mirë. Edhe dhjelt i thoshëm, ata nuk e dishin se si, me bo mirë gjithë sa të mundet.
edhe të thonë sonë dhe gjallë, janë eqë mirë një së për një, tonë që kemë ba mirë, sa për që zë dhive, së së në kanë majtë të shplatosh, ne kanë ditë ma të e për së kemë ba. Ndihma juaj nuk është vetëm thjeshtë në mbështetjen e atyre, po i quajmë fatkeqë që tentojnë për një ekonomi më të mirë, për të zgjedhur Amerikën, e për të larguar nga vendi tyre ku nuk gjen një perspektivë. Po ju keni edhe një cilësi shumë të mirë, dhënien e një kontributi edhe në ngritjen e disa institucioneve, siç është për shembull Kisha e Vermoshit. Pra keni jeni përpjekur për të solidarizuar dhe për ta ndërtuar këtë kishë. Vermoshi ka një kishë shumë të bukur. Sa herë që ne vim me xhirime, këtej kemi shumë dëshirë që ta filmojmë. I ka dhënë një lezet këtij fshati. Po puna e kishë, me thonë hakun, jo se po duhet vetë më luftua, po e kam kontribuar më shumë se kërkushi. Ka në ardhë herë, kanë dilë disa pare aty, nuk duhetën. Atëherë më ka thonë që si bëhet me dilë pare, i thashë një gjo vetë, nuk kam fuqi se kam marrë ta shvonë. Po në përshkojmë të Peshku, i farë Robert Ashtë të kenë, i kam thonë për me ardhë, ka thonë si jem napin vizin, kam thonë të napin vizin, ka ardhë atje, kam pagu financierisht atale, në shësruusin e thina, kam prej biletat, ka neja thje, kam dalë me tha, kem lypë pare, faleminesh prej malsis bile ma thje përse prej nërse në kim ardhërishtë në kitë ashtu, në kam kem blilë New York aty $40,000, i kena prunë këtu, i kanë prunë, edhe kanë ba kishën, pa dalë edhe herë pa në blilë, me i farë Mark Pashkut pas dritë, me Nikol Grishin, me i farë Mark Stinet, Mark Regjet, i pa në blilë i pjesë, atër në erdhë aty prapë, prapë ata në kanë një mua, e kem blilë edhe 40,000 tjera, e le ba me kishën. Pra në e kytari shilë kishën, më thotë, si bëhatë për cigare. Qova djalin, ka shku Dom Antoni, me djalë, me nuse, në Itali, ka në blikë modën e kishës, ka ardhë 4 kintal peshë, 1 metrë gjysë nëltë, 1 metrë gjonë, e kërë në prunë për e ty, e thihet 20 km të kur i bjenë këmë të shkishës, këna investua për ta, të gjithë për si familje, këna investua më shumë se kërkush. Më vjemi për kësa. Kushe ti se sa krenohen banorët këtu, te kësa shohin këtë kontribut ka që të vyër, dhe që është në shërbimin e tyre dhe të besimit e tyre. Me sa kemi mësuar edhe keni ndihmuar vendosjen e përmendorës e luftës Sukaj e Mtushit. Po, këtë përmendorën e luftë Sukaj e Mtushit për me kujtua, na kemë pasë edhe 4 vjetën luftë në therë. Dyna kanë mithë, Arxhat Babës, një Plagos, ka dhekë dhe për e sërë plagë dhe lajë ma vonë, dhe një kushrin tjetër, e ka pa pështua. Pra ne, në ka të kuë një si shpi, si familje, edhe në i bani zotin e fakë dhe pare se punum, edhe kena ba, tjetë i përkujtim që mos të rrotë, edhe ka dalë rreth i këtu, e kanë ba mitinke, e kanë komplet sot dhe zhalë, e kanë fut në rshiu shtetit, edhe kemi kujtim tjash zakonshim, edhe familje s'me lënë djanë mas djanë. Që vërtet, mua më erdi mirë që ajo që ndronte në gjendje të mirë, e ruajtur krasuar me shumë lapidar apo plakate gjatë rrugës, ose mungonin, ose ishin fshirë fare. Ishte mbajtur mirë, ndoshta ekziston edhe këtu respekti për t'i ruajtur. Po, vetëm për respekt, a kuptove se tashti ata kanë marua, edhe babat e to, por të thonë se t'i kanë paskan e t'i kanë kallë në mëra, pa një kujtim që mos harrohet djallë mas djallë, se janë kanë për komin gjithmonë. Edhe mos harrohen, edhe thmijat e dhirë komin, edhe dhirë se që ashtë puna. Qa? U bën 30 vite që jeni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë bërë 30 vite. Po, 30 vjet u bën. Por që po ta mendosh, ju gjysmën e një viti e keni kaluar në vendlindje, mos na për gjysmën 30 në dalin 15. Kështu keni ardhur gjithmonë siç vini tani në verë, ju qëndroni 6 muaj këtu apo është një ardhje viteve të fundit, duke qenë se Vermoshi po shikohet me një sy më pozitiv për të bërë turizëm. Unë që ishë 93-shin kam ardhur gjithmonë. A që nga vitin 93 i ka ardhur gjithmonë. Kështu ka gjatë ke qëndruar 6 muaj në Vermosh? Gjithmonë. Kam qëndruar herë 4 muaj, herë 5 muaj, herë 6 muaj, gjithmonë ka marrë qëshë 93-shin, që në pa pruga për marrë. Keni planet të tjera për të sensibilizuar me gjithse tashmë mund tjetë një periud qëtësie për ju, apo jo, me ndoni dhe diçka tjetër për të sensibilizuar, se nuk është puna që vetëm njëri emigrant të bëj një hap të tjilë, por me mbështetje të tjera. Ka ndalë prapë atje, kur kanë ba një përmendurin e Praksalit. Praksalit ne kemë pas mikë, ka pas halën e babës për grua,
qysh e kanë përshatuar praksionet dhe që ka deken, i kemë godita dhe vorrin dhe qurë. Kanë dalë me lypë ata, kene kontribua edhe pra ta, edhe si thuash për shdo punë që kanë ardhë, na dash me kontribua se u gjallë me fjetë disa ma te për se tjetë kene kontribua gati edhe ma shumë se tjeshtë, se edhe në të kote. Qa, fakti që bëmë veprime të tila, pra këte i ndihmon komunitetin, këte i ndihmon historin, por edhe ata vendalit apo banorët apo bashkat dhe tarët e tu i ndihmon në Amerikë. Të shpërblyer në një farë mënyrë jeta jote, e ka marrë atë lloj shpërblimi që vjen mbrapa, ku ne të gjim, bëj mirë që të gjesh mirë, thuhet. Funksionon dhe kjo për ju? Po, shpërblimi më të madh e ka marrë prej edhe prej tyne, edhe prej djelvet, edhe prej gjithkujna për të vetë marsyje se jam i knoqën se kam kur fej prisha qefit, gjithë kam te këtë menja thonë, hajtë, edhe, gjdo, lënë se djetë, pa me pas nevojtë, gjithë ata që kam një muajtë, gjithë ata më një muajtë, edhe me shkua aty në mora, për shemë, që ashtë një me se në tona, edhe ma te për se duen, napin për hatëri them, të tonë, atë që i kam për unë. Mirë, 30 vite në Amerikë, po. Që po ti logarisim, janë edhe ato muajtë, që ju vinin në Shqipëri që nga vitin 93. Po. Nuk je shkëputur asnjëherë nga Vermoshi. Ja, ose kam atë përshtypjen sikur një këmbë ke mbajtur këtu e një këmbë në Amerikë. Po. Po pse ka ndodhur kështu? Po, atë si është puna se më pa thoni burri herna, tha gjithja edhe më marak ke me pas për Shqipërinë për vendin tatë. Ashtu më duhet. Se nuk e besove ti kur. Nuk e besove, se herë ishi idhun për këtyna. Po, se më duke zgjarë me atje rashi më shkuar në Paris, i thonë. Por si të sidhen vjetë ma me Marak. Edhe kur shkoj atje preshirë, a vjetë vjetë më shkuar prapë ka. Se ka thonë i burë atje, i thonë Gjoka Nikol Preks, ka thonë me bombe kemë pas gëngë, kur ku në shkojë ma pas në Shqipëni. E më ka dalë fjallë e tina. Po pse, për të vetë më arsye se nuk kam nevoj për përkëthyës. Po, gjithë ku të flasë flasë Shqipë. Të flasë gjuhën e nënës. Gjuhën e nënës, gjithë ka shkoj, s'kam nevoj me thonë, hajde për këthe kush, po flasë i lirët me gjithë kanin. Po tjetër, qëfar të thjellë këtu? Nuk e di, nëse kjo pjesë e bujtinës e do flasim edhe për të, se unë do doja shumë që të bënim një vizitë bashkë dhe shikonim ambientet e brëndshme. Kjo pjesë e këtu, mos është valë pjesë e kullës së vjetër, pra së lërgosha, po? Po, kjo është kënë shpirë që kemi jetua. Kjo pjesë e këtej? Po. Atërna, këta e kena bo, jo se dhe kam nevojë. Su ma zihje këtu, a kuptove se atja ma këllaj. Për të vetë mërësio, punësoj edhe dikan, del edhe një njeri nuk ka nevoj me ranua, kanë vjen e flenë këtu, hanë këtu, pushon këtu, ma te për edhe për autoritet të dhe vlerësimit të këtuhit, se për qeshtë të fites të me. Më vjemi për të, sa vete kanë banuar në gjithë së kullë ka ishte madhe? O nuk e di sa dhoma pas ka pasur? Kjo ka jo 12 dhoma. Aktualisht ka 12, po një herë një kohë sa kishte? A që ka pas edhe për para? A që edhe për para? Do me thonë, e mbanë më numri më i madhë jantarve që ka jetuar këtu? Po, jenë kanë 4 vlazën për para, kena pas 4-4.000, babe 9, edhe kena pas loma për që të sidhin tu, kena pas i tesin e mirë edhe për para pa hinë kooperativë, po dhe në kooperativë kemi jetua si shokë të ma mirë. Dhe kur e ke përshtatur dhe e ke bërë bujtinë, qëfar viti? Qyshe në 97-ën e kena pa bujtinë. Në 97-ën, kun në gjithë Shqipërinë ishte e periudhe e tranzicionit, ju keni ndërtuar një bujtinë kësu? Kështu ja kemë pallon një fratit e patë ndërtuar frati. E ka majtë janë gati 10 vjetë, atër e kam marrë vetë. Kam shtu edhe disa gjona mrapa. Dhe gjatë muajve të verës ju vini kësu dhe e menaxhoni? Po, gjatë muajve verës jam gjithë herë këtu. Keni punësuar dhe banorë të zonës, kështu që ju vini automatikisht edhe në ndihmë atyre që të gjenjë një farë punësimi gjatë vitit. Vetëm me ma tepër për ata vinë që edhe ata marrit diqa punësohen e... Po, duat i ka ardhur vetëm apo me gruan, me djemë, se vinë ata me tërtu? Banorë dhe të thmija disa herësh, për nuk i lenë puna. Nuk i lënë puna. Po, me grua ka marrë gjithë herë. Nipa do të vinë këtu? Ka në ardhë edhe nipat, po se, po tash ka një edhe në shkollëna, edhe ka në ardhë vazhdimisht, po tash thonë një gjallë, edhe nuk di me ka rinjë gjithë, se jam mësua me shokat, jam mësua... Shqip flasin nipat? Po, flasin shqip. Flasin, pra, ju keni mësuar shqip. Nuk e kam zonë vetë... Nuk e kam zonë vetë inglishtë, se kam pas pak i nadhë, për vetë mërësua se thoshe me humin edhe djelë të si të zonë vetë e kalojmë krejtë. Edhe dirë shqip e lujë. Lënë këta, po dhe thmijat me i vetë. Mirë, ne të bëjmë një vizitë edhe tek bujtina për të parë nga afër ambiente, se si e keni përshtatur atë, por dhe të pyesim se cilat janë gatimet tradicionale që ju ofroni për pushullësit këto. Po,
Të gjitha çka ka fshati na i bëjmë. Bujtina e Gjergj Gjofranit ndodhet në hyrje të Vermoshit. Ajo është e rrethuar nga një oborr mjaft i këndshëm e plot gjelbrim. Ka vizitorë që i përsërisin ardhjet këtu, pasi mbeten tepër të kënaqur. Ne na një grup, një familje caktume, quna familje Bërdit, edhe je bëjmë pjesë të këtë Don Bosco, edhe kena ardhë për me bëjmë një kam veror, gjithë bashkë, edhe më mundona mja kalu bukur. Kena zgjallë pikrisht vendin e Vermoshit, pasi kemi kena dhe vitin e kalum, dhe kemi mbetë shumë knaqën. Nga gjitha kush. Të kjo bujtin keni qënë? Kemi qënë pikrisht të kjo bujtin dhe sincerisht që gjitha kanë qënë kushtet janë kanë shumë mirë. Aha, pra bëj fjalë për kushtet shumë të mira që keni pasur këtu në bujtim, po tjetër shumë mirë, mikpritja e sidomos zotit shtëpis që i thojmë ne, ishte shumë e mirë dhe sinqerisht na ka lënë atë ngrohtësinë e duhur që më ardhi edhe këtë vit. Sa ditë do qëndroni? Domethënë do të qëndroj vetëm sonte dhe deri nesër mazdite, por është një kohë e shkurtër, po them që do ta shfrytëzoj maksimum. Po do të gjejmë një dermal shiut ne, se me shi tani të bëjmë rrugën për të ardhur deri në Vermosh. E po, shpresojmë. Faleminderit. Julia Gjergji, vin nga familja Shënelia, Bërdisë së Sipërme, pjesë e bashkisë madhe së Salezianëve Don Bosco. Dhe sot kena arë për vizit në Vermosh pas një aktiviteti trejavor që zhvillojmë në familin tonë me fëmijët. Kjo është momenti, mund themi, tip shpërblimi për animatorët pasi vizitojnë një zonë që realisht veçmas apo thjesht një grup rinor nuk do vizitonin panimin e një drejtuesi më të madh. Kështu që edhe vitin e kaluar kemi kanë pikrisht te kjo bujtin. Ka një mikpritje. Po, tani që vini rrugën e asfaltuar, ju vini shumë rahat deri këtu, ha? Nuk është problem, se disa thon Vermoshi e disa larg është. Sa përreti për të ardhur nga Bërdica? 2 orë gjysmë 3. 2 orë gjysmë, që është normale, apo ne shkojmë deri në Saran kur vjen puna për një ekskursion dhe pastaj vim të lodhur dhe të raskapitur. Mirë, është më mirë të vihet vetëm në mënyrë individuale apo me shoqëri? Si është më mirë të vihet në bujtina? Realisht, domethënë, nëse përqëndrohemi vetëm zonën e bujtinës, atëherë normalisht do ishte më shumë familjare. Duke pasur që aktiviteti do jetë i hapur si natyrë, si në zona tjera në lum apo diku tjetër, normalisht pjesë shoqënore është më interesante. Po, patë në një gatim nga viti i kaluar se ju sa keni ardhur, nuk i ke provuar këto. Realisht që ti patë pak vështirësi tek mishavia, maza, patë ndonjë vështirësi tek këto shihet e reja që si mësuar ti mbërritjen gatimin tradicional të zonës? Gatimet realisht jemi marrë vetë me gatimet, kështu që nuk ka që kena provu ndonjë gatim specialitet këtij vendi. Po këtë vit do bësh ndryshimin, se ndryshe do duket ky vit si vitin e kaluar. Pse jo, pra, kësaj radhe do provojmë edhe gatimet tradicionale. Them se po. Faleminderit, kalofshi sa më mirë. Bujtina, edhe pse nga jashtë ruan konstruktin e një kulle të vjetër, nga brenda është mjaft funksionale dhe arreduar thjesht, ashtu siç e duan edhe vizitorët. Me tre kate, kjo kullë, po. Sa akomodim, sa dhoma ofron për të gjithë pushuesit që vinë këtu? Këtu për 25 krevata. Me 25 krevet. Po. Po, do më thonë, disa kjo dhoma shoh që është dyshe, po që dhomat e tjera variojnë nga 3 apo 5? 3, 4, krevata. Kemë krevata për të thive dhe me shtu prapë dhe në 30, se kemë me në si loma. Po, po për shqipi që janë të mbuluar me batanie, krevatët. Të thotë që në, këtu edhe pse jemi në verë, pra jemi në korik, këtu bile, temperaturat janë? Këtu bile edhe unë, pra unë kam mërdi të kam qitë i batanie tjetër. Mos më thoni që e ndezë një zjarë në darë, ndizë zjarë? Ja, ndezë zjarë që shkeme atë punë, bile mos më ndezë zjarë në mërdi. Për aventurë vinë, fakt i është gjithë turistët këtu, edhe për pak romantizëm. Verë, ka kula? Ka. I kanë të gjitha llojet e pijeve, kështu që kënaqen këtu nëse duan të vinë dhe të kalojnë. Gjitha llojet e pijeve kur bien në Flancë, prej zeta thetë edhe dy sahati shkoi kërca skaj fjedhera, thua janë gjallë ajo se bien të kunxhume. Janë duke pushuar për sa palçeve një gjumë që nuk e gjejnë dot në zonat urbane, sepse këtu është qetësia absolute. Këtu janë qetësi, as ka makina afra se në zhurmë, as edhe qetësi e madhe dhe fresk, aty si Flancë, ja mund zeti aty më thonë se nuk janë gjallë, na duket ne. Kjo aroma e këndshme që vjen nga dritaret apo dhe rase se më pëlqen që keni futur elementin dru dhe keni bërë originale dhomën. Po, ne kemë bënë krejt dru, se ka të malë zet, se këllqire është tjetër, me këllqire me gjama janë gjinë, po këtu dru ka lajrin e drunit e lajrin e pasë dhe pijerit, këtu është, a ke jetë mamë dhe është me jetua, me mujtë me nej, bilej mujtë.
Nëse në bujtin turistët i pret një ushqim tradicional, i shishëm dhe i bollshëm, si dhe një dhomë ngrohtë në dimër dhe e freskët në verë, ata kanë gjithë ditën përpara për të organizuar një sër aktivitetesh dhe të kalojnë pushime mbreslënëse. Si dhe organizoni ditën këtu në Vermosh? Supozoj që do shijoni bujtinën, gatimet e bujtinës, akomodimin po pasaj? Ne, them drejtën, shiu na prishi pak planin, por na si tri që jena, kena në plan që me shku prapse prap të ujë. Shpresojmë na hapë pak koha, do shkojmë të lajmi, të shijojmë pak atë ujin e pastër që ka bujtinë atje tek Vermoshi, tek lumi i Vermoshit. Dhe të shohim tani bajmë shëtitjen mal dhe po, pra pas ka sporte të ndryshme, të alternuara, shëtitje, hiking e gjitha. Vizitorët tashmë nuk bëjnë më dallime. Ashtu si dhe të huajt, është vënë re një rritje e numrit të shqiptarëve që vinë për të njohur me bujtinën dhe vendin në Vermosh. Vinë më shumë shqiptarët apo të huajt? Po këtu më ma shumë shqiptar, po edhe thuj vinë. Shqy që nuk bëjmë ne dalime që të themi ata më shumë e këta më parë. Ja, shikur na barabara. Se thash u kulturu më dhe nështë, ja thash e shqetit me botën, të thonë. E rëndësishme në Vermosh është se këtu do të gjeni mikpritjen e banorve, dëshirën e tyre për ta respektuar një mysafir dhe krijuar kushtet e volitshme për pushime. E këtë gjë gjeni më së miri edhe në bujtinën e Gjergj Franit, të cilën mjaft lehtë mund të gjeni në hyrje të fshatit Vermosh.